Ndëror, selam aleikum, mirë se jemi sërish në Rrëfime profetike. Do të flasim sot për një rrëfim të radhës ku bëhet fjalë për një takim mes një besimtari dhe melekut. Çka biseduan ata dy dhe çka përfitojmë nga biseda e tyre, do të dëgjojmë sot hoxhën nderuar Ahmed Kalaja. Selam aleikum, mirë se vini. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Cila ka qenë biseda dhe pse ka ndodhur ky takim hoxh? Faktikisht është një ngjarje që e tregon Abu Huraira se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë, ndërkohë që niset një besimtar në një rrugë të largët për të vizituar një besimtar tjetër, dhe ndërkohë që po ecte rrugës, udhëtimi ishte i gjatë, në një pushim në karvan futet edhe një njeri që në pamje dhe në paraqitje duket sikur ishte një njeri i zakonshëm. Dhe ulet pranë këtij personi dhe duke ecur bashkë, pra duke vazhduar udhëtimin, e pyet: "Nga je, kush je, për ku je nisur?" Thotë: "Unë jam nisur për filan vend, filan fshat, si më thon, filan krajin." I thot: "Po përse?" Thot: "Kam atje një vëlla." I thot ky vëlla gjaku? "Jo," i thot, "jemi vëllezër në besim." I thot: "Po cila është arsyeja? Çfarë interesi ke ti mbas kësaj vizite?" Tha: "Jo, asgjë, vetëm se dua ta vizitoj për hir të Zotit, për hir të vëllazërimit në besim." I tha: "Po ti kush je?" Tha: "Unë jam një engjëll, një melek i zbritur nga Zoti, i cili më urdhëroi të zbres në tokë dhe të them që siç e don ti atë për hir të Zotit, Allahu të don ty." Dhe pastaj ai zbret dhe zhduket, pa ikën, vazhdon rrugën e tij. Normalisht hadithi është një keramet quhet, pra në gjuhën e terminologjisë fetare, pra mrekullia është çfarë i ndodh profetëve. Ka një mrekulli prapë dalje nga ligjet e zakonshme, sepse në momentin që një melek takon një njeri, do të thotë se kemi të bëjmë me një nderim, pra keramet do të thotë nderim ose vlerësim nga Zoti për këtë njeri. Nga kjo ne, domethënë, kuptojmë çfarë vlere të madhe ka tek Zoti i gjithësisë, në radhë të parë dashuria edhe vëllazëria për hir të besimit, dhe pastaj mbajtja gjallë e kësaj vëllazërie, ujitja e kësaj vëllazërie në mënyrë që të duken frutat edhe të korren frutat në jetë. Pra edhe pse është një histori e shkurtër, hosh, aty ka zbrit një melek për të edhe një mësim pastaj, jo vetëm personit, po të gjithë atyre që do ta dëgjojnë dhe do përfitojnë për ata. Dhe vëllazëria dhe dashuria për hir të Zotit është një prej institucioneve më të veçanta që e ka feja islame. A mund na jepni një shpjegim më qërësisht për vlerën e dashurisë? Për temin e dashuria e besimit ose vëllazëria në emër të besimit do të thotë se qëndron mbi çdo gjë toksore, sepse besimi është qiellor, pra ka ardhur nga Zoti. Edhe njerëzit në momentin që lidhen me diçka që është mbi dynjan, mbi interesat e kësaj bote, mbi qëllimet e kësaj bote, do të thotë se është diçka shumë e lartë, është diçka shumë e fortë që i mban këta njerëz të lidhur. Vëllazëria e besimit faktikisht ka disa veçori specifike të veçanta në jetën e besimtarit. Për shembull, Zoti e thot në Kur'an, besimtarët janë vëllezër, janë, nuk tha duhet të jenë, nuk tha besimtarët obligohet që të jenë vëllezër, jo. Tha innamal mu'minuna ikhwa, besimtarët janë vëllezër. Pra Zoti njoftoi se ku ka besimtar ekziston dhe vëllazëria. Dhe shembulli më i mirë për këtë gjë, nëse do të shohim nga jeta e pejgamberit alayhis salam, kur erdhi pejgamberi alayhis salam në Medinë, dhe bashkë me të erdhën muhaxhirët, pra emigrantët e Mekkës. Dhe profeti alayhis salam bëri në Medinë disa punë. Ishte ndërtimi i xhamisë, ishte vëllazërimi mes besimtarëve, që do të thotë banorët e Mekës erdhën bosh, pas gjë nga Meka, dhe banorët e Medinës i konsideruan ata vëllezër, jo vëllezër në kuptimin kuptimor dhe le të themi kështu shpirtëror, jo, vëllezër me kuptimin e pasurisë, e ndarjes pasurisë, e përgjegjësisë, e detyrimeve e kështu me radhë. Vëllazërimi specifik. Madje derisa ka zbritur ajeti i fundit i faqes së parë të surës Al-Ahzab, ku Zoti shfuqizoi këtë lloj vëllazërie. Pra, deri në këtë kohë, për disa vite, në këtë lloj vëllazërie që bëri profeti alayhis salam, kishte edhe të drejta trashëgimie. Pra, nëse Meka si vdiste,
vllai i tij i Medinës e trashëgonte sikur të ishte vlla gjaku. Dhe nëse Medina si vdiste, vllai i tij i Mekës e trashëgonte se të ishte vlla gjaku. Dhe kjo zgjati deri në ajetin ku Zoti i Madh e shfuqizoi. Ajeti thot, trashëgimtarët e gjakut janë më parësor në trashëgimi se të tjerët. Ky ajet e bëri shfuqizimin, pra thjesht desha të tregoj se vllazërimi që bëri Islami në këtë rast është një vllazërim i vërtet dhe konkret, jo thjesht jemi vëllezër dhe ky ka punën e vet dhe ky ka jetën e vet, jo. Për këtë arsye tregohet se njëri kanë thënë Abu Hurajrës se po dalim, po do të kthehen prapë tek pyetja. Dy persona nga tabinët kanë shkuar tek Abu Hurajra dhe ndërkohë i ka pyetur, ju shfarin thotë jemi vëllezër për hir të Zotit, duhemi shumë për hir të Zotit, domethënë vëllezër në besim, si më thon, po e ke parasysh njeriu ne gjithë jemi vëllezër në besim, po ka njerëz që njeriu ka më shumë prirje për të ndëitur, përshtatshmëria, hallet, ndoshta profesioni etj i bën më të veçuar me njëri tjetrin sa me të tjerët. I tha Abu Hurajra, tha ka arritur puna tha që ti fusni dorën në xhep tjetrit dhe mos ndihesh gjë se sa po merr vllai. I tha jo deri këtu s'kemi arrit. E po tha Abu Hurajra, akoma nuk jeni vëllezër. Pra përderisa ti, nëse tjetri të fut dorën në xhep, ndjen diçka ose me kuptimin thu sa po merr, Dorsta standardi e Abu Hurajrës ishte shumë i lartë sepse me standard Abu Hurajra ishte nxënësi i profetit alayhis salatu wassalam. Pra dua të them që vllazëria e besimit është mbi gjithçka, sepse vjen nga Zoti dhe ajo ka një mrekulli në vetvete që është automatikisht të bën vëlla me tjetrin, pavarësisht gjuhës, pavarësisht vendit, pavarësisht racës, pavarësisht kombit, automatikisht. E dyta që ka vllazëria e besimit është fakti që është tregues i besimit, pra të bën vëlla dhe ti je vëlla me çdo që është besimtar si ti, e para, dhe e dyta, në vartësi të besimit dhe sinqeriteti që ka njeriu në besim, aq edhe më e fortë është kjo lidhje dhe kjo dashuri. Për këtë arsye, njerëzit që kanë iman të fortë dhe besim të fortë, vllazërinë dhe dashurinë për besimtarët e kanë pa kushte. Nuk njeh asnjë lloj, si më thon, ndikimi. Menjëherë, në momentin që përpara ti shfaqet një besimtar, automatikisht krijohet kjo lloj dashurie. Thot Zoti, innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Ata që kanë besuar dhe kanë bërë vepra të mira, Zoti mes tyre do të krijojë dashuri. Atje tha janë vëllezër, ndërsa këtu përveç vllazërisë tha edhe dashuri. Për këtë arsye tregohet se ka qenë Ibn Abbas një standard tjetër sahabesh, ka qenë i ulur diku, edhe ka qenë me nxënësit i tha, shihni atë tha, unë e dua atë tha për hir Zotit, pa ai më don mua. I thanë ata po mirë, që ai të don ty, i tha, që ti e don atë tha, okay, po ku e di ti se të don ai ty? Tha sepse Zoti thot në Kur'an, Zoti mes atyre që kanë besuar dhe bërë vepra të mira do të krijojë një farë dashurie. Kështu që kjo është një mrekulli, a kupton? Dhe është një mirësi dhe një bekim, po njëkohësisht ka disa veçori që domethënë te i kalojnë. Njerëzit mund të bashkohen për shkak si më thënë, i bashkon një subjekt politik, i bashkon një subjekt i interesit caktuar, mund të jenë një grup i një interesit caktuar që mund të bashkohen etj. Ndërsa këtu është krejt tjetër, është mbi gjithçka dhe interesante në këtë është se kjo nuk mbaron me mbarimin e interesit, po vazhdon sepse interesi i vllazërisë për hir të Zotit vazhdon të është i pashkëputur deri në botën tjetër. Pra nëse njerëzit për një arsye të caktuar më vonë prishin ose ndrojnë subjektin ose ndrojnë shoqatën ose ndrojnë partinë dhe fillojnë ndoshta deri dje ishin vëllezër dhe kthehen njerëz sikur nuk janë njohur ndonjëherë, kjo sepse qëllimi i tyre ka qenë i lidhur me diçka në jetën e kësaj bote, ndërsa vllazëria e besimit interesin e saj e ka faktikisht për atë që vjen mbas kësaj bote. Për këtë arsye nuk mbaron me këtë botë, për këtë arsye nuk shkatërrohet me jetën e kësaj bote, por përkundërzi vazhdon edhe në botën tjetër. Thot Zoti në Kur'an, al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Në botën tjetër, çdo lloj miqësie, çdo lloj afrimiteti, do të kthehet në armiqësi, pra do të mundohet njeriu ta shfrytëzojë si rast për të qenë kundër personit në fjalë, për të fituar dhe për të dalë nga situata në botën tjetër, përveç të devotshmëve, të devotshmit
e kanë vllazërinë dhe dashurinë në këtë botë, do t'ju vazhdojë edhe në botën tjetër. Jo vetëm kaq që do t'ju vazhdojë, po do ta përdorin për mirë, jo kundra të tjerëve. Jo vetëm kaq, po ata do të ndërmjetësojnë për njëri tjetrin. Zoti, për gjërave të para që do t'ju drejtohet besimtarëve ditën e Kiametit do të jetë Einal mutahabbuna li jalali. El-yawma udhillum tahta dhilli, yawma la dhilla illa dhilli. Ku janë ata që janë dashur për hir të Zotit? Sot do të jenë në hijen time, në këtë ditë që nuk do të ketë hije tjetër përveç hijes time. Ose atë ditë tjetër, 7 kategori njerëzish do të jenë në hijen e arshit të Zotit, atë ditë ku nuk do të ketë hije tjetër përveç hijes së arshit të Zotit, dhe përmendi 2 njerëz që janë dashur për hir të Zotit. Dashuria për Zotin i ka bashkuar dhe ajo është bërë sebeb për t'u ndarë. Kështu që, domethënë, ose hadithi tjetër që thot profeti alayhis salam, është bërë obligim dashuria ime për ata që duan për hir tim. Është bërë obligim dashuria ime për ata që vizitohen, siç është rasti tani, për hir tim. Është bërë obligim dashuria ime për ata që ushqejnë apo ndihmojnë për hir tim. Pra, përderisa është për hir të Zotit, shpërblimi dhe sevapi është shumë i madh. Për këtë arsye edhe vllazëria e besimit dhe dashuria e besimit ka, le të themi, një specifik më të veçantë, ka një shije më të veçantë. Normalisht njeriu nuk i ngatron gjërat, si më thon, vllazëria e gjakut është gjë tjetër, dashuria e gjakut është gjë tjetër, ndërsa kjo është komplet gjë tjetër, sepse është çështje besimi, ka të bëjë me botën tjetër, ka të bëjë me Zotin, ka të bëjë me shpërblimin, ka të bëjë me treguesin e imanit dhe të besimit, ka të bëjë me atë që ne shpresojmë që ne për njëri tjetrin në botën tjetër do të jemi ndërmjetësues, siç e ka përmend Zoti në Kur'an kur foli për ajetin që tha banorët e xhenemit në një moment kur do të shohin besimtarët që do të vinë të ndërmjetësojnë për vëllezërit e tyre dhe do t'i nxjerrin vëllezërit e tyre nga zjarri i xhenemit, ata do të thonë një ofsham, prej ofshamave të tyre do të jetë fema lana min shafi'in wala sadiqin hamim. Askush nuk ndërmjetësoi për ne, as shok nuk kemi pas në të vërtetë. As shok nuk kemi pas të vërtetë. Shok të vërtetë s'kemi pas, sepse ja shokët e vërtetë çfarë po bëjnë për shokët e tyre, po i nxjerrin nga zjarri i xhenemit. Kështu që koncepti i dashurisë dhe i vllazërisë për hir të Zotit është mbi perceptimet e kësaj bote dhe kësaj dynjaje. Për këtë arsye edhe normat e saj janë shumë të larta, shembujt që janë dhënë për të janë shumë të lartë, për shembull dëgjon ti ngjarje, dikush ka qenë duke dhënë shpirt, edhe e ke parasysh i çarë në plag, edhe do të thonë njeriu ndoshta shumë prej nesh mund të kenë kaluar operacione, dhe njeriu në momentin e parë që vjen në mendje, si më thënë, mbas operacionit kërkon ujë. Llogaritet në luftë, në nxehtësi, plag, edhe dikush ka qenë në momentin e fundit, dhe dikush ka pas një pagure me ujë. Edhe gjëja vetme që ka thënë personi në ato momente ka qenë ujë, dua ujë. Dhe ka shkuar ky për t'i dhënë ujë. Në momentin që do t'i jepte ujë, dëgjoi rënkimin e një tjetër, ta çoja atij. Ndërkohë që ja çoja atij, ai dëgjoi një rënkim të një tjetër, ta çoja atij. Kur shkoi ke i treti ai kishte vdek, kur u kthye tek i dyti i kishte vdek, kur u kthye tek i pari ai kishte vdek. Thonë një lloj sakrifice, një lloj me të vërtetë, domethënë dashuri, jo thjesht llafe apo filozofi. Edhe këtë nuk mund ta bëj vetëm se besimi. Vetëm se besimi, vetëm si një fuqi që është mbi Zotin, nuk është një kalkulim me cilën personi po themi ushqen vetë sepse kalkulon diçka që mendon se ja vlen. Pra, duket si një ndjenjë e zbritur nga qielli, nga Zoti. Absolutisht. Ndërkohë, ëngjëlli e pyeti personin dhe i tha mos ke ndonjë interes tjetër. Pra, sikur e theksoi që a ka ndonjë interes tjetër përveç dashurisë për Allahut, dhe ai tha se nuk kam asnjë interes për të vizituar vllain tim. Por nëse ndodh që ne kemi dhe interesa mes vëllezërsh, pra ndoshta kemi koleg pune, ndoshta kemi ortak, ndoshta kemi nevojë të na ndihmojë, pra nëse këto vizita bëhen me vëllezërit, me cilët ne i duam për të Allahut, po kemi dhe interesa të jetës kësaj bote. A cënohet kjo vëllazëri apo duhet detyrimisht të mos kemi asnjë lloj po themi interes me personin? Jo, absolutisht. Kjo, domethënë hadithi ose fjala erdhi thjesht për të treguar se po bëhet jo me interes të kësaj bote ose për të përfituar diçka nga kjo botë. Ndërkohë që ne në shumë raste mund të kemi raporte me vëllezërit tanë, të cilat janë edhe raporte interesash. Dhe kjo nuk përbën asnjë lloj problemi, përkundrazi, kjo e shton sevapin dhe shpërblimin. Pra ideja është apo shkon për interes apo për çfarë po shkon. Jo, nuk po shkoj për interes, po shkoj për Zot. Atëherë dije se Zoti siç e don ti atë, të don ty. Nëse unë nisem për të vizituar dikë
sepse me të e kam edhe vëlla për hir të Zotit, po kam edhe kushqi, për shembull. E kam fare fis gjakun tim, vllai im besim po është edhe kushëriri im apo është gjaku im. Ktu sevapi shumë fishohet. Ora unë do të shkoj, po do të bëj dhe i tregtime të, s'ka asnjë lloj problemi, pra nuk prish punë, po ne varet se si rendisim, nuk po shkon ti se ke interes. Shif, varet se si rendisim ne gjërat. Kjo kthehet tek sekreti dhe qëllimi që ka gjithë secili prej nesh. Pra qëllimi kryesor kush është? Vllazëria për hir të Zotit. Po kjo nuk do të thotë që unë mos mbaroj edhe punët e mia që mund të kem, sepse ne vim tek pika tjetër. Raportet tona është më mirë të mbyllen brenda besimtarëve apo jashtë nesh. Unë them që raportet tona, nevojat tona, hallet tona është më mirë të mbyllen brenda nesh. Pse mos të ketë koordinim, pse mos të ketë përfitim për njëri tjetrit? Sepse në fund fare, domethënë e di që i kam bërë dobi një vllai i cili me këtë para që fiton do t'japi zekatin, do të bëj bamirësi e kështu me radhë. Edhe unë kryej atë që unë kam nevojë të kryej, po edhe ai fiton edhe kjo para e unë e di, jam i sigurt që asgjë sikur mos bëj ky vlla, vetëm zekatin që do ta japi, kjo është e mjaftueshme dhe është shumë e dobishme për shoqërinë e kështu me radhë. Kështu që nuk ka përplasje. Domethënë ideja ishte që do me treguar që dashurinë për hir të Zotit ta kemi për hir të Zotit dhe dashurinë domethënë për interesat të kësaj bote ta kemi për interesat të kësaj bote dhe mos t'i përzim gjërat. Pra, kur e bën diçka, po e bën për hir të Zotit, shpërblimi është shumë i madh. Nëse përveç kësaj gjëje ka dhe interesat të kësaj bote që janë brenda hallallit, brenda të lejuarës, brenda të mirës, brenda bashkëpunimit për të mirën, pjesë e gjakut, pjesë mund të jetë e punës etj nuk bën asnjë problem, përkundrazi, sevapi dhe shpërblimi rritet. Ndërkohë për dikë ndoshta duket humbje kohe që dikush po themi ti dedikoj kohë të veçanta apo ndoshta edhe ditë të marrë një udhëtim për të takuar dikë me cilën ka dashuri për hir të Zotit, mirë po ai as nuk ka nevojë ndoshta për personin dhe as po themi i shërben për diçka. A ka vlerë dhe a ka peshë te Zoti që të shkojmë të vizitojmë dikë i cili ndoshta edhe nuk ka nevojë fare për ne? Vizita për hir të Zotit, domethënë kur e viziton dikë për hir të Zotit, siç u tha në fjalën e profetit alayhis salam në këtë hadith që tha për asnjë lloj interesi. Pra nuk është kusht që ai të ketë një interes ai tjetri tek ne apo ne të kemi interes tek ai, pra nuk është patjetër të jetë diçka e ndërsjellë, sepse kur bëhet për hir të Zotit do të thotë se s'ka as ai interes, as ne nuk kemi interes. A mund të jetë humbje kohe? Kjo është pyetja. Themi po, është humbje kohe, por ka shpërblim dhe sevap. Kështu që nuk është më humbje kohe, se përderisa pas këtij veprimi ka shpërblim dhe sevap, nuk është më humbje kohe. Wajibet është bërë obligim që ta dua ose ti dua ata që vizitohen mes njëri tjetrit për hir tim. Ne gjithë kemi nevojë që të shprehim dashuri për Zotin dhe të marrim dashuri. Pra nuk është humbje kohe, se Zoti thotë në momentin që ti viziton për hir të Zotit, është bërë obligim dashuria e Zotit ndaj teje, pra nuk është humbje kohe. Pastaj, a mund të mjaftohet njeriu nga vizitat e vëllezërve të tij me takimet e rastit apo me mesazh apo me telefonata? A e zhvlerëson kjo këtë apo a mjafton kjo për këtë? Varet. Ka raste dhe situata dhe rrethana që ndoshta personi mund të ketë një ngarkesë të tillë që nuk edhe mund mos presë, edhe mund të jenë takime të rastit ose takime të tjera ose edhe komunikime që e bëjnë punën. Por siç bën vizita me trup, siç bën vajtja në shtëpi, njohja me familjen, marrja e familjes me vete, takimet familjare, nuk mund ta bëj asgjë tjetër. Normalisht që kjo duhet përshtatur në kohë, në kushte, në rrethana, në pozicionet që kanë njerëzit, pa jo të gjithë njerëzit mund presin njerëz apo i kanë mundësitë edhe kushtet për pritur njerëz. Gjithmonë ne flasim në parim. Në parim, vizita është diçka që duhet funksionojë, sepse vizita mban lidhje, shpreh shumë, tregon respekt, tregon vlerësim, po edhe njëri që të viziton e ke shumë më të lehtë ta harrosh në lutje dhe nduat të tua se sa njëri i cili ke një selam me të. Shumë ndryshe. Po edhe hallet e njeh më mirë, po edhe ai të njeh më mirë, edhe ai ndoshta domethënë mënyra se si vazhdon, domethënë më pas do të jetë absolutisht edhe më e fortë, sepse është bërë diçka konkrete. Pra është hedhur një hap konkret që kjo dashuri mos të mbesi një dashuri e thënë apo teorike, po ka kaluar në vepra më. Për këtë arsye domethënë ka dallim mes asaj që flitet dhe asaj që bëhet dhe veprohet. Në këtë rast, nga dashuria e përfolur,
në emër të besimit dhe për hir të besimit, këtu jemi në hapa konkret. Pra ne po hedhim, si më thënë, gur në themelin e vllazërisë së vërtet që është vizita për hir të Zotit, është një dhurata për hir të Zotit, përshëndetja, sjellja e mirë, komunikimi i mirë. Gjitha këto janë gur që hidhen në themelin e dashurisë për hir të Zotit. Po vizita ka një vend veçantë sepse është me trup, është me komunikim, është me ndejtje, është me njohje familjare, pra janë shumë gjëra që në subkonsciencë, në ndërgjegjen e njeriu lënë gjurmë. Plus që kemi atë që ndikimin dhe përfitimin që ka personi që viziton, ose përfitimi i madh që merr personi që vizitohet. Për shembull, nëse dikush vizitohet nga dikush që është mirë në fenë e tij, në besimin e tij, në përkushtimin e tij në familje, edhe ky tjetër, edhe nëse nuk është në këto grado, do të ndikohet, do të preket. Pra vizitat shtojnë dhe forcojnë dhe besimin tek Zoti, pra nuk janë thjesht, po themi, një mundësi për sevap dhe shpërblim, por se edhe besimin e konsolidojnë dhe e forcojnë. E forcojnë, patjetër. Ndërkohë që ju përmendët vizitat familjare, pra jo thjesht takimet, ne shpesh ftojmë dikë për shokëve për kafe, ku ndoshta më tepër si thua argëtojmë ne në këtë takim, si thua kalojmë kohën e sesa i shërbejmë takimit. Pra sa rëndësishme është që takimet jenë takime, po themi, edhe familjare. Siç kemi ne nevojë të takohemi njëri tjetrin, të rrinë me njëri tjetrin, edhe familjet, edhe fëmijët kanë nevojë të takohen njëri tjetrin. Ne jemi në një si më thënë, në një frymë edukimi në Islam që është fryma e edukimit komunitare. Pra Islami ka kërkuar prej nesh që të jemi komunitar, edhe komunitar duke filluar në rrethin brenda nesh, rrethin e besimtarëve, sa më komunitar, sa më të komunikueshëm, pra duhet krijuar, domethënë edhe le të themi sektori i femrave janë të obliguar për një gjë të tillë, po edhe ne me fëmijët tanë të edukojmë dashurinë për hir të Zotit, vizitën për hir të Zotit, që fëmijët tanë të shohin se ç'bëjnë prindrit dhe ata ta vazhdojnë këtë traditë më pas. Siç ka ndodhur me ne për shembull që ruajmë shoqërinë e prindërve tanë dhe me fëmijët e tyre kemi një komunikim të mirë dhe mbajmë raporte vetëm se prindrit tanë kanë qenë mirë me njëri tjetrin, ti je i sigurt se edhe fëmijët tanë në momentin që do të shohin tek ne vizita, komunikim të mirë me njëri tjetrin, edhe ata do të vazhdojnë të njëjtën traditë dhe kështu e ruajmë traditën, forcojmë vllazërinë dhe dashurinë. Pra mos kultivohet tek ata individualizmi, sepse shpesh ne habitem me brezën e ri pse janë kaq të mbyllur, pse janë kaq individualist, po ndonjëherë duke mos dhënë shembullin e vizitave. Absolutisht, edhe ne vetë, domethënë edhe ne vetë ose jeta, kërkesat që ka jeta na ka kthyer në mbylljen vetvete, domethënë jemi duke marrë një shembull negativ nga bota perëndimore që është domethënë të jetuarit për vete, mbarojsh hallet e tua, mbyllja në familje, edhe normalisht që kjo ka efektet e veta negative, domethënë, edhe ajo që shohim tek fëmijët tanë ose që shihet tek brezi i ri është efekt i këtij ndikimi, domethënë. Hoç bëjmë vetëm një pauzë shkurtër, rikthehemi përsëri, shihemi pas pak në pjesën e dytë miq. Ja kur rikthehemi sërish miq në këtë pjesë të dytë dhe thelbi i tregimit të sotëm ishte pikërisht dashuria për hir të Allahut, dashuria që buron nga besimi në Zot edhe pastaj ajo shpërndahet mes besimtarëve. Ndërkohë kemi një hadith ku profeti sallallahu alajhi wasallam thotë që nëse e doni dikë, nëse keni një dashuri specifike, shprehni dashurinë atij dhe i thoni që të dua për hir të Allahut. Mirë, po përgjigjja që marrim nga personi është jo detyrimisht dhe ai ka të njëjtën ndjenjë ndaj nesh. Ai thotë të dash ai për hir të cilit më do. A mund ta komentoni më gjerësisht këtë? Faktikisht kjo është pjesë e asaj që ne thamë edhe më herët, themelimit të vllazërimit, dhe kjo fjalia dhe kjo shprehja normalisht ndikon shumë në forcimin e vllazërisë edhe rritjen e vllazërisë. Domethënë unë thash, domethënë njeriu ka prirje për tu aneksuar ose për të ndëjtur më shumë me një kategori sa një kategori tjetër. Ka të bëjë kultura, niveli, po përshtatshmëria, nganjëherë njerëzit brenda besimit edhe ndahen saj të le të themi prirjeve që kanë zanateve, angazhimeve kështu me radhë. Edhe kjo, domethënë, në momentin që ti ja shpreh diku që unë dua për hir të Zotit, absolutisht që ka efektin e vet tek personi, po edhe tek personi që e thot këtë gjë, sepse ti po deklaron diçka që është brenda teje. Profeti alayhis salam, unë do të një takim, edhe dikush aty në takim tha, unë profeti i Zotit filan e du shumë ta për hir të Zotit. I tha profeti alayhis salam, a ja ke thënë? Tha jo, s'e kam thënë, tha shko tuaja.
Dhe kur ai shkoi dhe ja tha, unë dua për hir të Zotit, ka marrë vetëm me thënë këtë se kështu tha profeti alayhis salam. Edhe ai u përgjigj, tha të dash Zotin për hir të cilit ti më do. Atë këtu lind pyetja që ti thua, se ndoshta shprehin dashurinë ndaj dikujt, por jo detyrimisht të marrim të njëjtën masë mbrapsh. Shif tani, bukuria e kësaj ku është, ti i thua dikujt unë të dua për hir të Zotit. Pra jo thjesht për ndonjë arsye tjetër. Pra qëllimi im kryesor pse të dua është dua për hir të Zotit. Domethënë, unë po dua se kam dëshirë që Zoti më shpërblej për këtë gjë. Atëherë dhurata më e mirë që ti mund të marrësh për hir të kësaj vepre, kush është? Të doj Zoti. Të desha unë ty, apo nuk të desha për ty nuk është një gjë shumë e madhe. Sepse ti the, unë të dua për hir të Zotit. Atëherë përgjigja më e saktë, pra dhe përgjigja që ka dhënë ai sahabiu, ka qenë shumë korrekte. A më do për hir të Zotit, atëherë të dash Zotin. Kjo nuk mohon faktin. Mos prit që detyrimisht Jo, mos ta kuptojmë kështu. Kjo nuk mohon faktin që unë të dua, pa e rëndësishme, përderisa ti mua më dashke për hir të Zotit, të dash ty Zoti ashtu siç më do ti mua. Kjo tani nuk ndalon apo nuk mohon faktin që edhe unë të dua, por edhe nuk është kusht që të jetë e ndërcjell, sepse dikush mund të ketë shumë prirje për të dashur dikën dhe ai tjetër nuk është se mund të ketë shumë prirje. Për këtë arsye, njeriu është mirë që këtë gjë nuk duhet ta shfaqë. Këtë gjë nuk duhet ta shfaqë. Është e vërtetë që prirjet tona janë për kategori ose për njerëz të caktuar, por kjo nuk duhet shfaqet. Ta ilustroj me një rast. Profeti alayhis salam e afronte shumë dhe shumë njërin prej sahabëve, Amrin. Aq shumë e afronte profeti alayhis salam, saqë ky tani mendonte se ishte më i dashur i njerëzve tek profeti alayhis salam. Edhe e mori guximin. Tha profeti i Zotit, kë do më shumë prej njerëzve, prej burrave. Tha Abu Bekri, se tani kaluam në pyetje konkrete. Tha po pastaj, tha Omerin. Tha ky më erdhi turp, tha pyes pastaj më tha se i Zoti di se ku do dilte rradha ime. Isati do dilja. Pra, se çfarë kemi ne, si më thon në përparësi ose në preferencë, kjo duhet mbetet tek ne, ndërsa komunikimi, sjellja, kjo nuk duhet reflektojë as pak, sepse ne jemi të obliguar që ta ushqejmë vllazërinë, dashurinë për hir të Zotit, ta forcojmë atë dhe në momentin që ne do të fillojmë të krijojmë preferenca të dukshme, kjo pastaj do të cilli në prishje ekuilibrash. Do të fillojnë njerëzit të mendojnë gjëra, apo pse, apo çysh, apo tek. Për këtë arsye kështu duhet të jetë faktikisht. Duhet ta ruajmë vllazërinë dhe duhet ta ruajmë edhe nuk duhet të lejmë hapësirë shejtanit që të futet. Ndërkohë, cilat janë disa prej atyre gjërave të cilat e forcojnë këtë ndjenjë, sepse duke qenë se është ndjenjë, ka dhe luhatshmëritë e veta, pra herë forcohet, shtohet, po edhe herë mund të venitet. Mund përmendim, si më thon, këto funksionojnë kështu, shkak edhe ose çfarë prish, po e kundërta e saj e forcon, ose çfarë forcon dhe shkelja e saj e prish. Për shembull, mund përmendim dhuratat e forcojnë, mungesa e tyre e dobëson. Komunikimi i mirë në selam, dhënia e selamit, pritja e selamit, buzëqeshja, veprat e mira në përgjithësi shtojnë dashurinë mes vëllezërve, gjunahet e paksojnë. Profeti alayhis salam në një hadith tha, dy veta mund të duan për hir të Zotit dhe prishet kjo dashuri për shkak të gjunahut që bën ndonjëri prej tyre. Pra çfarë ka ndodhur, dikush prej tyre ka bërë një gjuna dhe ka një a thamë ne pak më herët që është shenjë e besimit, a thamë ne që pra janë gjëra të ndërlidhura me njëra tjetrën. Për gjërave që që e forcojnë, po njëkohësisht dhe po të veprohet e kundërta e prishin është mbartja e fjalëve e prish vllazërinë dhe prerja e fjalëve dhe mbartjes së fjalëve e forcon vllazërinë. Mbrojtja e vllait në mos prezencë e forcon vllazërinë dhe mos mbrojtja e vllait në mos prezencë e prish vllazërinë. Mos hyrja në hak, korrektësia në veprime, në borxhe, korrektësia në të drejtat, le të themi, e punëdhënësit, e punëmarrësit, gjitha këto e forcojnë edhe më shumë vllazërinë dhe prishja e tyre e shkatron edhe e prish. Kështu që ne në përgjithësi do të themi besimi, veprat e mira e forcon, gjunahet e shkatrojnë,
korrektësia në marrëdhënie dhe në jetë, në komunikim, në sjellje dhe edukat e forcon, mos korrektësia e prish edhe e shkatron, nëse do t'i përmendim të grumbulluara. Ndërkohë, nëse nuk nuk sakrifikojmë dhe po themi nuk e kultivojmë këtë ndjenjë të paktën profeti alayhis salam në një hadith ka përmendur disa gjëra që janë detyrim të ndërsjellë, pra me cilat i kemi obligim, cilat janë ato obligime që kemi në raportet me shërbim. Po, është vërtet, ndoshta njeriu nuk mund të përkushtohet në gjithçka, por të paktën minimalja duhet të plotësojë disa detyrime, siç tha profeti alayhis salam, thotë obligimi i muslimanit ndaj muslimanit është t'i kthejë selamin, obligimi i muslimanit ndaj muslimanit është vizita, obligimi i muslimanit vizita kur është i smur, obligimi i muslimanit ndaj muslimanit është që t'i fali xhenazën, obligimi i muslimanit ndaj muslimanit është që t'i përgjigjet ftesës kur ai e fton. Obligimi i muslimanit ndaj muslimanit është që kur të shtin dhe thotë elhamdulillah, e kemi për detyrë t'i themi atij yerhamukallah. Pra, si më thon, këto janë minimalja që ne duhet t'i përgjigjim muslimanit. Tek selami s'ka tolerancë. Pra selami duhet dhënë dhe duhet pritur. Tek vdekja s'ka tolerancë, tek ftesa kur ftohesh edhe je i mundur s'ka tolerancë, tek kjo pjesa kur ai të shtin dhe thotë elhamdulillah duhet i themi yerhamukallah, edhe kjo është ajo për cilën nuk ka tolerancë. Vizita kur ai është i smur, edhe kjo domethënë me mundësi. Për këtë të fundit madje ka dhe një transmetim më të veçantë që thotë kush e viziton vllajën e tij të smur, 70.000 me like lutën për të, nëse shkon para ditës deri në darkë, nëse shkon pas ditës deri në mëngjes. Kështu që, si më thën, minimale që mund bëj besimtari për një besimtar, si më thën, ky është treguesi minimal i asaj që ne themi dashuri për Zotin apo vllazëri për Zotin. Dhe po të analizosh këto, kemi rastin e vdekjes. Do të thon, po nuk u duk vllai në vdekjen e vllait, në momentin që ai ka nevojë për lutje për të, ku është vllazëria? Në rastin e gëzimit që është martesa, po nuk u përgjigje vllait në moment të gëzimit kur ai do të ketë ty prezant, atë ku duket vllazëria. Në momentin e selamit që është komunikimi i parë dhe, si më thon, lidhja dhe formula lidhse, përshëndetse mes muslimanëve, po nuk u duket tek vllai kur është i smur, çka kuptimi. Pra, po ta analizosh këtë hadith, kupton se më të vërtet në gëzim, në hidhrim, në smundje, në përshëndetje dhe urtësia e thënies yerhamukallah, të mëshiroft Zoti, thonë se kur njeriu, domethënë të shtin, ka një lloj pauzimi të sistemit frymëmarrjes të tij, si më thon, një lloj mini vdekje e vogël. Dhe në momentin që njeriu thotë elhamdulillah, pra ai sikur po i thotë Zoti elhamdulillah Zot që më ktheve edhe një herë në jetë, dhe ky i uron dhe lutet për të dhe i thotë yerhamukallah, Allahu të mëshiroft, dhe ky i përgjigjet dhe i thotë ihdikumullahu yuslihu balakum, edhe ty Allahu të uzoft edhe ta përmirësoft edhe ta rregulloft jetën. Pra, si më thon, pikat kryesore ku duhet vllazëria, vdekje, smundje, moment të shtime siç u tha, në moment selami edhe në moment kur personi domethënë është i smur. Pra vllai duhet të jetë në të gjitha momentet e rëndësishme të jetës, në kundërt. Si më thon, kulminantet e jetës njeriu janë gëzimi, hidhërimi, smundja, komunikimi i parë dhe rasti i tillë siç është rasti i tështimës. Por Zoti shpëlbeft. Amin edhe ju Zoti shpëlbeft. Ndërmi që këto mbyllim dhe takimin e sotëm, folëm për një ngjarje ku në thelb kishte vllazërinë dhe dashurinë për Zotin. Mësimet ishin shumëta dhe dobit ishin specifike gjithashtu. E lutem Zotin që të na bëj për atyre të cilët e kanë këtë ndjenjë, e kultivojnë këtë ndjenjë dhe shpresojnë prej Zotit shpërblim për kësaj ndjenje. Zoti vlet që na ndoqet më ta takofshim. Selam aleikum. Mm-hmm.